Skënderbeu dhe Partizani sfidoi njëri tjetrin ditën e mërkurë. Me 38 orë ora 17, kjo ndeshje vlen prijavën e 11 të superiores dhe të dyja skuadrat fitoren. Ivan Gvozdenovic është faqur me dhimbje koke në konferencën për mediat një ditë para ndeshjes, teksa duhet të bëjë llogarit për kapitenin Elvis Prençi që u ndeshkua me karton të kuq ndaj Elbasanit. Ndërkaq janë edhe 5 lojtarë të tjerë që mungojnë për bardhëkujt, si Janaqi, Nikaj, Bismarck, Gërço dhe Doka, duke shtuar më tepër problemet për Skënderbeun. Kemi problemet me 3-4 lojtarë, sot kemi sërit e fundit në ora 5, pastaj bashkë me stafi do vendosëm, por edhe njëherë, kjo është situata, ishte shumë kartona, pa tjetër, tani unë nuk e di, ishte 1.000 kartona edhe një kuq. Por kjo është situata e dashur 3-4 herë, edhe tani vetëm do shikojmë si do regulojmë per Partizani. Të them drejt, unë e di per 4, per Costa akoma jemi pik putje, dhe më tonë sigur, deri tani, Bismarcku është jashtë, është 1, Prençi 2, Doka 3, Janaqi 4, Dikaj 5, ok, Andrea ishim edhe pa Andrea edhe kundër Bashi, kundër Basani, po prap edhe Andrea. Tani, nuk do qajmë, unë kam shumë besim edhe për lojtarët e tjera, ata ishte gati 100%, jam sigur, kam shumë besim edhe nesër, ata do kapi maksimum edhe do luajmë për një ndeshje bukur edhe fort, me një ambienti, jam sigur. Çfarë do bëjmë, si do bëjmë nesër, do është mund do flasim edhe mas të ndeshjes, por ne jemi përqenduar gjithë bashkë, stafi, lojtarët, pa tjetër edhe tifozat, do bëjmë maksimum nesër, do provojmë, do fitoj maksimum pikat, pastaj edhe një herë mas të ndeshje mund do flasim si ishim. Të kuqët e Partizanit mbajnë kreun e klasifikimit, por numërojmë vetëm 6 pikë më shumë se Skënderbeu i vendit të tretë. Kjo është dhe arsyeja pse sfida mes këtyre dy skuadrave premton spektakël.